ndonjëherë edhe për shkak I përmendi pak edhe kryetari, edhe për shkak gabimeve që ne kemi bërë në të shkuarën, ju a kemi shtuar shumë herë edhe vuajtjen, edhe sakrificën që ju keni dashur të kryeni. Por nga ato gabime kemi mësuar, jemi të vendosur për të mos I përsëritur, sikundër jemi të vendosur që në këtë periudhë një vjeçari që na ka mbetur, të trokasim në çdo shtëpi, në çdo lagje, në çdo qytet për të fituar besimin e qytetarëve të ndershëm të vendit, që janë absolutisht shumica që po pret nga ne ndryshimin në vitin 2025. Dhe ne kemi përgjegjësin që me punën tonë, me përgjegjshmëri të ndryshim ta bëjmë realitet. Jam I bindur që ju do ju kemi në krah, ashtu siç kemi patur në këto 12 vite të vështira në opozit, e njoh dhe kam qenë dëshmitar I sakrificës madhe që keni bërë nga dita e parë që kemi dalë në opozit e deri më sot, persekutimit që vuani çdo ditë nga qeveria që I trajton kundërshtarin politik si armik të popullit nën filozofinë e partisë mëm, dhe ka qenë eksaktësisht njohja e sakrificës tuaj që na detyroi secilin prej nesh të gjenim rrugën e duhur brenda partisë demokratike, të bashkonim partinë demokratike, ta forconim partinë demokratike dhe në këtë një vit ta bëjmë atë fitues. Edhe njëherë shumë faleminderit për mirëpritjen e ngrohtë. Jam I sigur që gjatë tirë një viti do të kemi mundësi të shihemi shumë shpesh për shkak se si leadership I partisë do duhet jemi pran jush dhe krah jush për dhënë lajmin e mirë që në 2025-ën demokratët do ta sjellin ndryshimin, atë ndryshim që ti bran fakt me Xhelalin si drejtues politik, me gjithë ekipin tonë të deputetëve, po veçanërisht me strukturat e partisë demokratike, e bërë realitet edhe në 2021-shin, dhe ne do duhet ta ruajmë dhe këtë mesazh që na dha Dibra në 2021-shin ta shtrim në gjithë Shqipërinë. Shumë faleminderit dhe kam derin tani t'i jap fjalën kolegut tim, sekretarit përgjithshëm Flamur Noka. Fitore!